përgjatë historisë, njerëzit ose e kanë dashur fjalën e Perëndisë ose e kanë urryer atë. Njerëzit ose e kanë besuar atë ose e kanë refuzuar. Ata janë përpjekur ta ndryshojnë atë, janë përpjekur ta nënvlerësojnë autoritetin e saj. Ata janë përpjekur të zbutin kërkesat e saj. Përgjatë historisë, diktatorët dhe të fuqishmit kanë kërkuar ta bëjnë të jashtëligjshëm. Prapë, të gjithë kanë vdekur dhe fjala e Perëndisë është e gjallë edhe sot. Unë do të bëj një seri mesazhesh me titull Të mbrosh një Luan, duke përdorur fjalët e Martin Lutherit, i cili tha se të mbrosh Biblën është si të mbrosh një Luan. E vërteta është se unë ndihemi pa denj për këtë detyrë. Dhe kjo është arsyeja pse lutem që fryma e shenjtë, që është autori Biblës, të marrë fjalët që unë do të them dhe të sjell një rizgjim personal të secilit nga ne. Sepse rizgjimi fillon të secilit nga ne individualisht, dhe më pas zjarri përhapet dhe rizgjimi ndodh në kish. Unë kam besuar gjithmonë dhe gjithmonë do të besoj derisa Zoti të më marrë në shtëpi, që fjala e Perëndisë është një fuqi e madhe. Kur ti e lexon, e zbaton dhe i bindesh. Kur e lexon, e zbaton dhe i bindesh, le t'i themi së bashku, kur e zbaton dhe i bindesh. Në Perëndim, një familje e zakonshme me shumë gjasa ka më shumë se një Bibël që ka zënë pluhur. Unë kam lexuar shumë studime. Nuk jetoj me anë të studimeve, por ndonjëherë kur të gjitha thonë të njëjtën gjë, më pëlqen të ndaloj dhe të vërej. Dhe çdo studim ka pasur të njëjtin përfundim, 18%, pra 18% e të ashtu quajturve të krishterë e lexojnë Biblën çdo ditë. Dhe 82% e Biblave rrallëherë lexohen në familje. Të jeni të sigur që Biblia vazhdon të jetë libri më i shitur, por është më pak i lexuari. Kjo më bindi që arsyeja e vërtet pas rëmujës shoqërore dhe morale në rritje në këtë vend është sepse ne kemi braktisur dhe neglizhuar fjalën e Perëndisë. Një autor i panjohur ka thënë këtë. Ai ka thënë, Biblia është libri i vetëm që përmban mendjen e Zotit, gjendjen e njeriut, rrugën e shpëtimit, dënimin e mëkatarëve, lumturinë e besimtarve. Lexojeni dhe bëhuni të urtë, besojeni dhe shpëtohuni, zbatojeni dhe jini të shenjtë. Është harta e udhëtarit, shkopi i shtektarit, busulla e pilotit dhe shpata e ushtarit. Lexojeni ngadalë, lexojeni shpesh dhe lexojeni duke u lutur. Dhe unë them se kjo e meriton një amen. Nuk ka asnjë libër si ky. Nuk ka asnjë libër si ky. Në të, Perëndia na shpalos veten e tij dhe duke bërë këtë, ai ka përdorur 40 autorë të ndryshëm në një periudhë kohore prej 1500 deri në 1600 vitesh. Është shkruar me njerëz të sfondeve të ndryshme, nga mbretër e mjek deri te barinjë të aksambledhës. Është shkruar në periudha të ndryshme kohore në historinë e botës. Është shkruar në pjesë të ndryshme të botës, nga Europa në Azi e Babiloni. Nuk ka asnjë libër si ky. Ajo përmban 66 libra nga 40 autorë të ndryshëm në një periudhë kohore 1500 deri 1600 vjet dhe përmban subjekte të ndryshme, por ka vetëm një temë. Jezu Krishti shpengimtari. Kjo është tema e të gjithë Biblës. Librat e dhjatës e vjetër na tregojnë se ai do të kthehet dhe më pas dhjata e re na tregon se ai është këtu. Dhjata e vjetër parashikon ardhjën e tij. Dhjata e re parashikon mbërritjen e tij. Dhjata e vjetër pret ardhjen e tij. Dhjata e re e pranon atë me gëzim. Nuk ka asnjë libër si ai. Nuk ka asnjë libër si ai. Këto 66 libra në një libër të vetëm. Nuk tregojnë 66 histori. Jo, të gjitha tregojnë një histori të vetme. Cila është ajo? Rebelimi i njeriut kundër Zotit dhe shpengimi i Zotit për të gjitha ata që pendohen për rebelimin e tyre.
dhe ja përse, deri më sot, uniteti I Biblës e ka hedhur poshtë urtësinë njerëzore. Uniteti I Biblës I ka penguar kritikët. Uniteti I Biblës I ka sfiduar armiqt. Uniteti I Biblës I ka shtyr kundërshtarët. Nuk ka asnjë libër si ai. Përgjatë historisë, njerëzit ose e kanë dashur fjalën e Perëndisë ose e kanë urryer atë. Njerëzit ose e kanë besuar atë ose e kanë refuzuar. Përgjatë historisë, ata janë përpjekur ta ndryshojnë atë, ata janë përpjekur ta modifikojnë atë, janë përpjekur ta nënvlerësojnë autoritetin e saj. Ata janë përpjekur të zbutin kërkesat e saj. Përgjatë historisë, diktatorët, tiranët dhe të fuqishmit kanë kërkuar ta bëjnë të jashtëligjshëm. Prapë të gjithë kanë vdekur dhe fjala e Perëndisë është e gjallë ende sot. Amen. Amen. Ti japim Zotit lavdi. Vras mendjen se sa nga ne kanë bërë ndonjëherë këtë pyetje. Përse disa njerëz thonë se duan Zotin dhe madje shpallin Jezusin si shpëtimtarin e tyre. Por prapë kalojnë më shumë kohë duke parë televizor, duke luajtur golf, duke lexuar libra, libra të tjerë në shoqëri, sesa duke lexuar fjalën e Zotit. A keni menduar ndonjëherë për këtë? Nuk ka asgjë të gabuar me këtë gjëra. Edhe unë I bëj të gjitha këto që sapo thash, përveç golfit. Nuk I kuptoj njerëzit që shpenzojnë para për t'u irrituar. E kam provuar këtë një a dy herë. Por për disa arsye. Ne kemi kohë për gjithçka. Përveç se të kalojmë kohë me fjalën e Zotit dhe duke marrë më thellë prej saj dhe duke fituar të mirat e saj. Përgjigje e zakonshme. Kur I pyes njerëzit për Biblën pse nuk e lexon atë, në fakt unë nuk kam kohë, nuk kam kohë. Ju keni kohë për gjithçka tjetër. Dhe për t'i përkejtësuar, gjërat shumë predikues ungjilltarë sot po I mbushin mendjen e njerëzve me dyshime mbi originalitetin dhe pagabueshmërinë e fjalës së Zotit. Kjo është taktika që përdorin. Me qëllim që të jenë të famshëm, që të jenë të pëlqyeshëm. Besoni atë që pëlqeni dhe mos besoni gjërat e tjera. Në fakt, pas këtij prezantimi shumë të shkurtër, unë dua të ndaj me ju dhe këtë do ta bëj shkurtimisht. Dua të ndaj me ju katër gjëra. Nëse po shkruani mbani shënime, sepse unë jam këtu për t'ju treguar se pas 53 a 54 vjetësh ecje me Zotin, Bibla është ushqimi I vetëm frymëror që do të ushqejë shpirtin tuaj. Dhe së dyti, Bibla është fuqia e vetme që mund të keni në jetën tuaj, fuqi për të jetuar. Dhe së treti, është pasqyra e vetme që do të shpalos natyrën tuaj të vërtet. Pasqyra e vetme. Dhe së katërti, është dushi me temperaturën e përkryer që mund t'ju laj dhe pastroj. Le të shohim këto katër gjëra shumë shpejt. Më së pari, fjala e Zotit është ushqimi I vetëm, është ushqimi I vetëm. Unë nuk jam kundër predikimit, unë predikoj. Nuk jam kundër leximit të librave, unë shkruaj libra, por tani po ju flas për autoritetin e fjalës së Zotit. Që fjala e Zotit vetë është ushqimi I vetëm, që do t'ju ruaj frymërisht, që do t'ju ushqej frymërisht, që do t'ju inkurajoj për çdo ditë. Analogjia midis trupit fizik dhe trupit frymëror shpesh përmendet në shkrime, duke thënë se ashtu si trupi fizik ka nevoj për ushqim, ka nevoj për ushqim të mirë, ka nevoj për ushqim të shëndetshëm, për trupin që të jedi fort dhe të mbijetoj, pra është ushqimi frymëror që nevojitet për frymët tona. Te ligji I Përtërir, kapitulli 8, vargu 3, Mojsiu I tha popullit të Perëndisë këtë gjë. A I tha, arsyeja pse Zoti ju siguroi mana në shkretëtir, është që ju të mund të dini se njeriu nuk jeton vetëm me bukë, por gjithashtu me çdo fjalë që del nga goja e Perëndisë.
dhe më lejonit ju kujtoj, në rast se nuk e dini ose nuk e kujtoni dot, që këto ishin fjalët e dhjatës së vjetër që Jezus i përdori kur mposhti Satani në shkretë të tjerë. Te Jobi 23:12 thuhet, përfitova shumë nga fjalët që kanë dalë prej gojës së tij. Tani, miqtë mi, unë e di dhe e di që edhe ju e dini, që në këtë vend, të paktën, ne nuk na ka munguar ushqimi. Nuk na ka munguar shumë ushqimi. Fal Perëndis. Nuk dua t'ju bëj të ndiheni fajtor për këtë, thjesht falenderoj Perëndin. Por si mund të jetojmë muaj pas muaj pas muaj pa e ushqyer frymën tonë me fjalën e Zotit? Ne punojmë shumë për të siguruar ushqim për familjet tona dhe kjo është mahnitse. Gjë e mirë, ne punojmë shumë për të qëndruar të shëndetshëm dhe është fantastike. Ne punojmë shumë për të edukuar fëmijët tanë, ne punojmë shumë që të lulëzojmë fizikisht dhe kur bëhet fjalë për ushqimin e frymës sonë, për ushqimin e shpirtit tonë, ne mendojmë se mund të mbijetojmë disa thërrime që marrim aty këtu a kudo. Jo! Dëgjoni se çfarë tha Perëndia përmes Isaias 55:2. Pse shpenzoni para për atë që nuk është bukë dhe fryt i mundit tuaj për atë që nuk të ngop? Dëgjomëni me kujdes dhe do të hani atë që është e mirë dhe shpirti juaj do të shijoj ushqime të shishme. Miqtë e mi, më dëgjoni. Arsyeja përse jemi frymërisht në zi buke? Zi buke, në zinë e bukës frymërore ku jemi sot, është sepse njerëzit e Zotit janë keq ushqyer deri në pikën sa kanë rënë në koma. Fjala e Zotit është jo vetëm ushqimi i vetëm që është i denjë për emrin, për shpirtin tuaj. Por së dyti, është fuqia e vetme për të jetuar. Të Romakëve 1:16, një nga vargjet e jetës sime, thuhet, sepse unë nuk kam turp për ungjillin e Krishtit, sepse ai është fuqia, thuajeni me mua këtë, fuqia e Perëndisë për shpëtimin e cili do që beson, më parë judeun e pasaj grekun. E di që gjithmonë kemi kërkuar fuqi, mendoj se çdo njeri në një pikë të caktuar është duke kërkuar fuqi. Ne kërkojmë fuqi mbi rrethanat, kur ndihemi të pashpresë, ne kërkojmë fuqi në jetët tona, kërkojmë fuqi mbi sfidat e jetës me të cilat përballemi. Por çfarë bëjmë ne? Të gjithë shkojmë dhe kërkojmë atë fuqi të librat se si të ndihmosh veten dhe librat mbi motivimin e vetes dhe librat me hapa. Të gjithë janë të mirë, por nuk mund t'ju japin fuqinë e vërtetë që ju kërkoni. Ne lemë njanë të vetmi në libër që ka fuqi. Ne harojmë që fjala e Perëndisë është fuqia e vetme mbi mëkatin, që fjala e Perëndisë është fuqia e vetme mbi tundimin, që fjala e Perëndisë është fuqia e vetme mbi rrethanat, që fjala e Perëndisë është fuqia e vetme mbi dëshpërimin dhe sëmundjet, që fjala e Perëndisë është fuqia e vetme mbi sfidat që përballim në jetë. Fjala e Perëndisë jo vetëm që është ushqim për shpirtin ton, fjala e Perëndisë jo vetëm që është fuqi për të jetuar, por së treti fjala e Perëndisë është pasqyra e vetme që mund të shpalos natyrën tuaj të vërtet. E vetmja. Realiteti na duket shumë i vështirë për t'u përballur. Dhe kështu ne përpiqemi të jetojmë në një botë me fantazi. Shumica e njerëzve, përfshirë të krishterët, nuk duan të përballen me dështimet e tyre. Unë isha duke menduar, pak që në fund të adoleshencës, Zoti lejoi shumë dështime në jetën time. Nuk më pëlqente kjo, nuk ishte mirë. Në fakt, aq shumë sa më bëri të dëshpërohem edhe për vetë jetën. Një ditë, unë do të shkruaj një biografi më të zgjeruar, se sa libri Beso dhe Bindu, ku do të tregoj disa nga këto histori. Por falenderoj Zotin që kam jetuar mjaftueshëm sa të kthej kokën pas dhe të them Zot faleminderit për këto dështime. Pse? Sepse në atë kohë Zoti po më mësonte
dhe po më përgatiste që të qëndroja në këtë katedër dhe po më ndihmonte të mësoja se si të përballesha me dështimet e mia. Dhe më lejonit ju them këtë, nuk kanë qënë të pakta dështimet e mia. Dhe gjoni, shumë njerëz nuk duan të përballen me hipokrizinë e tyre. Shumë njerëz nuk duan të përballen me standardet e tyre të dyfishta. Shumë njerëz nuk duan të përballen me kompromiset e tyre. Shumë njerëz nuk duan të përballen me vetkënaqësinë e tyre. Një predikues predikon për lutjen dhe ata ndjehen fajtor. Ata fillojnë një jetë me lutje dhe ja dalin mban për pak kohë, por pastaj kthehen në normalitet. Predikuesi predikon për fjalën e Zotit. Oh, duhet ta lexoj fjalën e Zotit. Por është vetë kënaqësi. Zoti kërkon një ndryshim të përhershëm në ne. Ndaj çfarë bëjmë ne? Shumë njerëz nuk shihen më në pasqyrë. Duke menduar e po, nëse nuk shihem më në pasqyrë, nuk do ta shoh më veten, nuk do të përballem më me dështimet e mia, nuk do të përballem më me këto gjëra që nuk i pëlqej. Ju lutem, më dëgjoni me kujdes. Pasqyra na përball ne me faktet. Dhe shumë do të thoshin, për shkak të kësaj, nuk më pëlqen ajo që shoh në pasqyrë. Nuk do të shihemi më në pasqyrë. Jakobi, gjysmëvëllai i Jezusit, tha këtë te kapitulli i parë i Jakobit, vargjet 23-24. Sepse nëse dikush është dëgjues i fjalës dhe jo bërës, pra nuk bën atë që thot, ai i përngjan një njeriu që e vështron fytyrën e tij natyrale në një pasqyrë, ai e vështron veten dhe ikën dhe më një herë harron siç e. Unë nuk do t'ju kërkoj që të ngrini dorën, por dua të mendojmë së bashku, mirë? Pyes veten, se sa shumë nga ne, me të vërtet e shijojnë dhe e pëlqejnë atë që shohin në pasqyrë, kur zgjohen në mëngjes. Dëgjoni? Kur zgjoheni në mëngjes. Ju e dini se për çfarë po flas, e dini se çfarë do thotë kjo. Kur flokët tuaja janë rrëmuj, kur fytyra juaj duket sikur i ka kaluar sipër një kamionçin. Në rastin tim, është një shfaqje horror. Vërtet është shumë e frikshme. Por ju lutem, më dëgjoni. Pikërisht, duke u parë në pasqyrë, unë vendosa të bëja diçka për këtë. Kur shihem në pasqyrë, kjo më nxit që të bëj dush edhe disa gjëra të tjera, disa nga ne bëjnë më shumë se të tjerët, por s'ka gjë. Tani të supozojmë se po shihni dhe shihni veten dhe më pas, thoni e po mua nuk më pëlqen ajo që shoh, por nuk do të bëja gjë për këtë sot. Unë mund të bëj diçka rreth kësaj mbas së përgjatë rrugës. Dhe më pas shkoni në punë ashtu siç jeni. Kjo do të ishte një shfaqje horror për të tjerët. Por pikërisht kjo është ajo që ndodh kur një besimtar shihet në fjalën e Perëndisë si në pasqyrë dhe përballet me dështimin, brishtësinë, paqëndrueshmërinë dhe lista vazhdon. Por ja pse ne bëjmë diçka për këtë. Më besoni, nëse nuk bëni diçka për këtë, do të bëhet edhe më keq me kalimin e kohës. Ose unë thjesht, le ta zëm se gjithçka shkon mirë, që unë dukem mirë. Ose do të pretendoj se gjithçka shkon mirë dhe jam mirë. Ose do të vë një mask dhe do të shpresoj që të fshehe atë se si dukem në të vërtetë. Ja cili është problemi. Kur ju dilni jashtë asaj dere, të gjithë do të shohin përveç jush. Dëgjoni se çfarë thuhet e Hebrejt, kapitulli 4, vargu 12. Sepse fjala e Perëndisë është e gjallë dhe vepruese, më e mprehtë se çdo shpatë me dy tehe, dhe depërton deri në ndarjen e shpirtit dhe të frymës, të nyjave dhe të palcave, dhe është në gjendje të gjykoj mendimet dhe dëshirat e zemrës. Ajo na gjykon. Dhe unë personalisht jam i bindur, unë marë përgjegjësi të plot për atë që po them, ky është opinioni im, jo fjala e Perëndisë, por unë personalisht jam i bindur që disa predikues ungjillorë të ditëve moderne
me qëllim që të kalojë në anën e sulmuesit, e thash që fjala e Perëndisë gjykon mendimet dhe dëshirat tona. Ndaj çfarë bëjnë ata? Ata zën vendin gjykues të fjalës së Perëndisë, në vend që ta lënë fjalën e tij të zër vendin për të gjykuar ata. Po, kalonin në anën e sulmuesit. Mund mos jetë e përshtatshme. Kjo nuk bëhet sot. Kalonin në anën e sulmuesit. Gjykojeni fjalën e Perëndisë. Por faleminderit Zotit, fjala e Perëndisë nuk është thjesht një pasqyr, por së katërti dhe mbase më e rëndësishmja është temperatura e përsosur e ujit të dushit. Ajo na pastron. A mund të kemi amen? Ajo na pastron. Te Efesianëve 5:26 na thuhet, fjala e Perëndisë është si temperatura e përsosur e ujit të dushit. E di që disa nga ju mendojnë se ky është një përkthim i rëndomt, por më besoni, ky është kuptimi, kjo është ajo që ai thot. Ata nuk ishin dushën atko, por këtë mund të këtë thënë ai. Pavarësisht se sa të tmerrshëm mund të dukeni, pavarësisht se sa pislëk mund të keni mbledhur, pavarësisht se sa ndotje mund të ndjeni se po mbani, në çastin që shkoni në dush, ju pastroheni 100%. A mund të kemi një amen? Por faleminderit Zotit, fjala e Perëndisë nuk është thjesht një pasqyrë që na tregon veten tonë, por gjithashtu është si një dush që na pastron plotësisht. Shkoni nën të, do të ndiheni 100% më mirë. Ju do të largoheni me gëzim. Unë do ta shpjegoj atë që dua të them me pasqyrë dhe dush. Ju duhet të kuptoni që fjala e Perëndisë interpreton fjalën e Perëndisë. Unë nuk i kam përgjigjet, falë Zotit. Te 1 Pjetrit, kapitulli 1:22, ja se çfarë na thot. Mbasi të pastroni shpirtrat tuaj me bindje ndaj së vërtetës, e vini re? Jo thjesht duke e lexuar atë, duke ju bindur. Mbasi të pastroni shpirtrat tuaj me bindje ndaj së vërtetës, me anë të frymës për të pasur dashuri vëllazërore pa hipokrizi, të doni fort njëri tjetrin me zemër të pastër. Çfarë lidhje ka kjo me pasqyrën dhe dushin? Ka çdo lloj lidhje me të, më dëgjoni me kujdes. Sepse nga përvoja unë e di dhe e di që edhe ju e dini. Ja se çfarë do të thot. Ju shiheni mirë në pasqyrë. Dhe vëreni mëri, hidhësi. Çfarë bëni ju? Ju shkoni në dush te fjala e Perëndisë. Dhe çfarë bën fjala e Perëndisë? Do ta zëvendësoj mërinë dhe hidhësinë me dashuri për njëri tjetrin. Ja pra, këtë kuptim ka. Dashuria e Krishtit do të derdhet në ju, që për njerëzit për të cilët keni mëri, zemra juaj do të mbushet me dashuri për ta. Kjo ndodh kur i bindeni fjalës së Perëndisë. Ky është kuptimi i saj. Dëgjoni pasqyra, reflekton llojin e mendimeve të mia të padobishme. Dhe dushi i lan ato dhe më pastron e shenjtëron mua. A mund të kemi një amen? Tani miqtë mi, nëse secili nga ne, duke filluar me ju, duke filluar me mua, ju filloni me veten. Ky është një rast kur nuk është problem të jesh egoist. Thjesht filloni me veten. Mos u shqetësoni për tjetrin pranë jush, mos u shqetësoni për gruan ose për burrin tuaj. Jo, po ju flas juve personalisht. Ju thoni, oh, Perëndisë, sa do doja që filanit ishte këtu që ta dëgjonte këtë mesazh. Jo, fryma e shenjtë ka një mesazh për ju. Dhe nëse un filloj me veten dhe ju filloni me veten, me gjithë zemrën time besoj se mund të fillojmë të ndryshojmë shtrembërimin në kulturën tonë sot.